do të vi turp ndo një dit, eksperti të regon mashtrimin se që pëndodh me testet. Eksperti i shëndetit publik Erion Dasho ka bërë një reagim të ashpër përmes një postimi në Facebook lidhur me situatën e koronavirusit në vendin tonë. Mjeku kritikon bërjen e testimeve në spitalet private, teksa ngresh shqetësimin për besueshmërinë e testeve, çmimin e blerjes dhe vendin e origjinës se nga vjen testi. Sipas këtij humbje të jetëve ditore, ulen dhe ngrihen sipas tekave të atyre që testojnë. Testimet vazhdojnë me mik, në privat apo kur shenjat janë aq të qarta sa testimi ka vlerë vetëm për statistik. Privati vazhdon të rrjep 100 euro për test dhe nuk deklaron as besueshmërinë e testit, as çmimin e blerjes dhe as vendin e origjinës. Raste ditore ulen dhe ngrihen sipas tekave të atyre që testojnë. Protokollet nuk bëhen transparent as brenda komitetit. Trajtimi i çuditërisë me plazmë dhe heron që dhuruan gjak për plazmë janë harruar. Ministria dhe komiteti vazhdojnë të përsëritin refrenin e përditshëm për maska, larje duarsh dhe të shtitje në bryl. A do të vi turp ndonjë ditë? Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.